A ki apliku për veteran? Jo. A ki harrua s'ki dosht? S'kam dosht. Daqa. Ai, une pa apliku heqë, pa kohë luft heqë, ma prunë këta, që shto theshin da. Edhe, une për veti, Halil, më thonë kërë s'ka apliku heqë, une bon ajgore, bon kret ajgore, a petë përbesojnë që nuk marrune penzion të luftës. As ku ma apliku, as nuk jëmë konë, as menes më ka shku më lypare.